Menduam të mbledhim kryesinë e Lëvizjes Socialiste për Integrim në mënyrë që të angazhojmë të gjitha forumet tona drejtuese për gjitha prioritetet dhe agendën politike që kemi përpara, si forcë e rëndësishme politike qeverise dhe parlamentare, e cila përputhet plotësisht me prioritetet kryesore të politikës, të zhvillimit dhe të integrimit evropian të vendit. Me këtë rast duhet të theksoj edhe një herë angazhimin total të Lëvizjes Socialiste për Integrim për të realizuar sa më shpejt dhe me konsensus të ashtu quajturin proces të dekriminalizimit, pas një vonesë, pas një hezitim, në mënyrë që të çrronjoset një herë e mirë çdo lloj ndikimi kriminal në politikën e vendit, jo vetëm kaq, por edhe për të vendosur standarde të larta të integritetit të përfaqësuesve publik të qytetarëve shqiptar. Dyti, reforma në drejtësi është reforma më e rëndësishme që kemi përpara. Ky proces gjithashtu po ecën pas përgatitjes draftit nga ana e ekspertëve ndërkombëtar dhe vendas dhe pas bërjes mbi këtë bazë edhe të vërejtjeve nga forcat e ndryshme politike parlamentare dhe përcjelljes tyre drejt Komisionit Venecias, besoj se në pritje të vlerësimeve të Komisionit Venecias, që na ka asistuar shumë edhe në realizimin e kushtetutës së vendit tonë, ne të jemi gjithnjëm aktiv edhe për të realizuar një debat publik i cili duhet të jetë në lartësinë e rëndësisë së këtyre ndryshimeve, të cilat synojnë një ndryshim rrënjësor të sistemit të drejtësisë, gjithnjë në drejtim të forcimit të sundimit të ligjit dhe të goditjes shembullore të krimit të organizuar dhe të korrupsionit. Po kështu, çelja e negociatave me Bashkimin Evropian mbetet i prioritet kryesor, i cili natyrisht që mund të arrihet vetëm pas kalimit me sukses të dy sfidave që përmenda më parë. Kryefjala e gjithë angazhimit tonë është ekonomia dhe duhet jetë ajo. Gjithçka duhet të realizuar në funksion të përmirësimit të situatës ekonomike, e cila padyshim që paraqet sfida të jashtëzakonshme. Ne mbështesim dhe përkrahim gjitha përpjekjet, reformat apo edhe aksionet për formalizimin e ekonomisë, por shumë e rëndësishme të kemi dhe i strategji më të qartë për rritjen ekonomike të vendit në kapacitetet e mundshme të tij, dhe gjitha këto sfida kërkojnë një angazhim të mëtejshëm, një hapje të mëtejshme të gjithë strukturave të Lëvizjes Socialiste për Integrim anë mban vendit, dhe unë kam besim në angazhimin dhe në përkrajen e tyre për t'i përballuar me sukses këto sfida dhe këto prioritete që unë theksova në fillim të kësaj fjale dhe të këtij takimi. Atëherë, a i keni kërkuar alatit tuaj Edi Rama ndryshime në qeveri? Ne gjithmonë kërkojmë impulse të reja qeverise, kërkojmë standarde më të larta të qeverisjes. Sa i takon ndryshimeve, ja kemi lënë iniciativën gjithmonë kryeministrit, kur ai e gjykon Ka qeveria këto impulse deri më tani? Këto impulse gjyqësi, ka qeveria apo duhen rinovuar? Nëse ju jeni të kënaqur me impulset e deri tanishme, unë nuk do të isha shumë i lumtur për vlerësimin tuaj. Unë besoj se gjithnjë ka nevojë për impulse gjithnjë edhe më të gjalla dhe më të fuqishme.
Do kemi ndryshime në qeveri? Kjo është pyetje që i takon kryeministit Rama. Faleminderit. Faleminderit zotëri.